Mirëmbrëma të gjithëve, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Vizion Plus. Filloj menjëherë me titujt kryesor. Meta dëshmon para Komisionit Hetimor dhe deklaron anullova 30 qershorin pas informacioneve se do digjej parlamenti, palët kërkuan vetëm konfliktin. Rama mbledh grupin parlamentar gjatë kohës që presidenti ndodhi në komision, tonë të ashpra ndaj deputetëve për lidhjet e tyre me bazën. Shkarkohet krye prokurori i Matit, Vetingu e gjeti me shkelje të rënda në deklarimin e pasurisë, formimin profesional dhe pastërtinë e figurës. Mirëmbrëma, zonja dhe zotrin, gjithashtu në edicionin qendror të lajmeve ndër të tjera do të ndiqni. Ministri Blendi klosi ultimatum kryetarëve të bashkive, masa për turizmin ose rrezikoni shkarkimin, s'ka tolerime për shkelësit e ligjit. Policia shpall në kërkim ndërkombëtar vëllezërit të Griseldo dhe Albano Kusi, vrasësi dyshohet se janë larguar në këmbë drejt Greqisë. Shohim më gjërësisht zhvillimet e ditës së sotme. Presidenti u paraqit sot për të dëshmuar në Komisionin Hetimor për shkarkimin e tij. Ilir Meta mbrojti vendimin për anullimin e datës së zgjedhjeve duke këmbë ngulur se nuk ka shkelur kushtetutën. Kreu i shtetit tha se vendimi u mor një ditë para protestës së 8 qershorit, pas informacioneve sipas tij të sigurta për djegjen e Kuvendit të Shqipërisë. Meta kritikoi fort kryeministrin dhe krerët e opozitës që nuk lëvizën nga qëndrimet dhe rrezikuan ta çonin vendin drejt përplasjes. Presidenti i Republikës Ilir Meta është nisur në këmbë drejt selisë së Kuvendit për të përballur me deputetët që kanë marrë si detyrë hetimin dhe shkarkimin e tij nga posti i presidentit të Republikës. Zoti President, bazuar në ligjin për komisionet hetimore dhe në dispozitat e kodit procedurës penale, ju mund të jepni shpjegimet tuaja për sqaruar rrethanat e çështjes objekt hetimi. Kryetari i shtetit Meta ka qenë i pari që ka marrë fjalën në këtë mbledhje, duke vënë në dukje se mazhoranca tashmë e kanë marrë vendimin. Kuvendi e ka bërë gjykimin para se të nisë hetimin për këtë çështje përmes rezolutës tij dhe kjo është një drejtë e Kuvendit. Por pavarësisht kësaj, kreu i shtetit i qëndron bindje se anullimi i 30 qershorit ishte vetmja lëvizje arsyeshme në një moment tensionit fort politik. Unë mund t'ju them me përgjegjësi të plot që kam bërë aktin më të mirë të mundshëm. Meta ka vënë dukje se vendi rrezikonte të shkonte në një përplasje civile, duke bërë publike për herë të parë informacionet e klasifikuara që motivuan anullimin e dekretit. Ky informacion bën të qartë që persona të caktuar do të përpiqeshin të shfrytëzonin mitingun e lajmëruar nga opozita për datën 8 qershor, përveç akteve të tjera, edhe për djegjen e Kuvendit të Shqipërisë. Për të përplasje civile, kreu i shtetit paraqiti edhe argumentin e të drejtës së qytetarëve për të zgjedhur mes disa alternativave, duke risjellë në vëmendje se ai vetë ka qenë student i dhjetorit e është përpjekur për pluralizmin në vend. Është e tepërt se s'dua të përmend fjalë tjera, ti kërkosh një ish studenti të dhjetorit në detyrën e presidentit që të krijoj apo të shërbej, apo të pranoj, apo të hesht mas 30 vjetësh tekthimi i një precedenti tjetër të zhvillimit të zgjedhjeve me një kandidat si një herë edhe një kohë. Pyetjet e socialistëve shigjetuan kushtetutshmërinë e anullimit të datës së zgjedhjeve. A mendoni, zoti President, se me anullimin e zgjedhjeve 30 qershorit, me arsyetimin e garantimit të drejtës votës për njërën palë, pra hipotetikisht për palën që mbështeste opozitën, ju tentuat t'ja mohoni palës tjetër që ishte në kulmin e ushtrimit kësaj drejte kushtetuese? Unë nuk i kam mohuar askujt të drejtën e zgjedhjes, përkundrazi. Unë kam shfuqizuar 30 qershorin me vullnetin për të dekretuar një datë të re, gjithë përfshirëse, në mënyrë që të gjithë qytetarët shqiptar të ushtronin, siç e thatë ju më parë, në mënyrë cilësore dhe substanciale, siç e thot gjykata Europiane e Strasburgut, të drejtën e votës.
Të gjitha palët përsëritën argumentat që artikulohen prej 3 muajsh në skenën politike, por ajo që bëri përshtypje ishte kujdesi i mazhorancës dhe presidentit që mbledhja tij ishte e qetë, deklaratat ishin ligjore, të mos kishte sulme personale, një skenë që nuk ngjan as pak me komunikimin që ata kanë pasur në javët e kaluara. Asnjëherë më parë nuk ka pasur një komision hetimor i cili të përfshinte kaq shumë falënderime. Mua s'më mbetet gjë tjetër vetëm se t'ju falenderoj për prezencën tuaj sot në komision. Unë ju falenderoj për zemërsisht që më dhatë mundësinë të rikthehem në këtë institucion kaq të dashur e të shtrenjtë për mua dhe në mënyrë të veçantë do të ftoja zotin Fino të vi sa më shpejt në presidencë për të pirë një kafe me presidentin. Pas kësaj, procedura për shkarkimin e Ilir Metës kalon në një fazë të re. E të martën do të jenë ekspertët e Komisionit Venecias që do të diskutojnë fatin e presidentit të Republikës. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi mohoi deklaratën e presidentit Meta për djegjen e selisë kuvendit. Sipas tij, opozita e bashkuar nuk ka pasur kurrë asnjë plan për djegjen e institucioneve, pavarësisht se ato nuk përfaqësojnë interesin publik, por interesin e një grupi oligarkësh dhe kriminalësh të lidhur me kryeministrin e vendit. Sipas Bardhit, Lulzim Basha në vimësi ka denoncuar skenarët e dhunshëm të Edi Ramës që ka patur për qëllim të përdorë më pas kundër Partisë Demokratike dhe opozitës. Ndërkohë, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike e konsideron komisionin hetimor për shkarkimin e presidentit si një mjet për të mbuluar skandalet e qeverisë ilegjitime të Edi Ramës. E në kohën që presidenti i Republikës ishte përpara komisionit hetimor, në sallën e ngjitur ishte kryeministri Edi Rama, i cili po zhvillonte mbledhjen me deputetët socialist. Edhe pse këtë javë parlamenti ka vetëm një agjendë, rrëzimin e dekreteve të Ilir Metës, kryefjala e mbledhjes së grupit parlamentar socialist ishin zgjedhjet brenda partisë. Burimet bëjnë me dije se kryesocialisti ka kërkuar një proces zgjedhor me cilësi, ku të gjithë të përkushtohen maksimalisht. Rama ka paralemruar ashpër deputetët se nëse nuk veprojnë kështu, atëherë ta konsiderojnë këtë si një kërkesë për dorëheqje nga grupi parlamentar dhe karriera në grupin e PS-s. Mësohet se gjatë mbledhjes ai ka theksuar se është e patolerueshme të ketë deputet që nuk dinë ku e kanë zonën apo çfarë kërkesash kanë banorët e zonave të tyre. Ndërkaq në të njëjtën orë që Ilir Meta ka dalë nga zyra e kuvendit, nga selia e kryeministrisë ka dalë e ngarkuara me punën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë Leiza Moses Ons. Bindja demokratike ishte vetmja forcë politike që i dha sadopak kuptim votimeve lokale të 30 qershorit në disa bashki, duke vendosur në garë kandidatët e saj. Por tashmë që gjithçka ka përfunduar dhe raporti i Odirit i bëri analizën problematikave të procesit, sfidë mbetet zgjidhja e krizës, realizimi i reformës elektorale dhe kthimi i vendit në normalitet politik. Astrid Patozi, dikur një ndër figurat drejtuese të opozitës dhe sot themeluesi bindjes demokratike, është në studio për aktualitetin politik. Mirëmbrëma zoti Patozi dhe faleminderit që erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Po e nis bisedën nga ngjarja që ka dominuar zhvillimet e ditës së sotme, pikërisht paraqitja e zotit Meta në komisionin hetimor parlamentar, një seancë që besoj jo pak me qetësinë e saj. Si e shikoni ju, zoti Patozi, këtë betejë të shumicës për shkarkimin e presidentit? Në fakt e vetmja befasi sot ishte etika që palët shfaqen ndaj njëri tjetrit dhe me thënë drejtën unë nuk është që më pëlqeu shumë, sepse kam parasysh që është i njëjti president dhe njëjta majorancë, e cila shkumzoi gjatë periudhës verës, sidomos gjatë fushatës elektorale. Dhe nuk është në një shenjë mirë sepse kam përshtypjen që dëmet më të mëdha këtij vendi i shkaktohen kur palët vendosin të bëjnë pazar dhe jo kur palët janë emocionale dhe çojnë konfliktin deri në ekstrem. Sot pam një pamje të përmbysur të kësaj, pam një parlament që ngjasonte me atë hollandez dhe dukej sikur ose jemi përpara një pazari ose politika është aq hipokrite sa që përpiqet që të tregojë atë që ajo në fakt nuk është. Në dy rastet unë them që do ishte një humbje për publikun. Të mos harrojmë që majoranca dhe presidenti e kanë çuar në zgrip konfliktin midis tyre dhe unë këtë e konsideroj si fundin e shtetit në një farë mënyre.
Dhe kjo nuk mund zgjidhet as me pazar, po ndoshta as me shkarkimin e Ilir Metës nga majoranca. Pra zgjidhja nuk vjen përmes shkarkimit të presidentit. Zoti Batozi, në një qendrim publik tuaj pas raportit të Odirit, keni thënë se zgjedhjet ishin më keq se sa shkruaj në këtë dokument. Përse? Sepse vëzhguesit e Odirit sado të vëmendshëm të janë të pamjaftueshëm për t'i parë të gjitha shkeljet dhe të gjitha parregullsitë që Bindet Demokratike pati mundësinë t'i shite me sytë e vet, si një nga garusit e këtyre zgjedhjeve. Ne kemi parë me sytë tanë, kemi evidentuar dhe kemi çuar për ankimim shumë shkelje akoma më të rënda se sa ato që evidentonte raporti ose Odirit, po ajo që ka vlerë për publikun, jo thjesht për një parti politike, aq më tepër të re, siç është Bindet Demokratike, është që me atë raport, i cili ishte përgjithsisht realist, të dy palët duhet vënë durët në kokë, sepse të dy palët janë të goditura si shkaktare të një problematike shumë serioze që ka çuar vendin që të jetë delja e zezë jo vetëm e Europës, po edhe e rajonit. Pra ne bëjmë zgjedhjet më të këqija se kushdo tjetër. Dhe të dyja palët duhet ta marrin, ta lexojnë raportin edhe të ulen mundësisht sot. Megjithëse sot jemi para darke, mundësisht nesër mëngjes të ulen edhe të gjenë një zgjidhje për krizën, e cila është një reformë sa më shpejt dhe gjithëpërfshirëse zgjedhore, por edhe një reformë kushtetuese, sepse ne duhet dalim jashtë këtij sistemi politik, i cili na ka çuar në këto kriza që gati e çuan vendin në djegjen e Reichstagut, siç thoshte sot presidenti. Ju flisni për reformë kushtetuese, për reformë elektorale, për një përmbysje të sistemit, për një zgjidhje finale. A mund të realizohet kjo duke patur PD-n dhe LSI-n, dy forca, le të themi, të fuqishme në vend, opozita e vërtet, le të themi, jashtë sistemit? Tani kjo është e vetmja mënyrë se unë politikën e shoh në dinamizëm. Unë sigurisht kam pritshmëri të jo të mëdha ndaj protagonistëve që e kanë çuar vendin në këtë situatë. Pra unë nuk e pres shpëtimin prej të njëjtëve njerëz që janë përgjegjës për këtë situatë, po nga forcat politike sigurisht që po. Pra forcat politike të Shqipërisë, se shqiptarët do të zgjidhin krizën e tyre, nuk sado të jenë protagonistë huajt, prapë shqiptarët do të merren vesh, që të kemi një të paktën gjithë të bindë dakord për ndryshimin e sistemit, që ne të japim fund kryetarokracisë që është thelbi i këtyre fenomeneve të merrsisht negative që ne kemi në kurriz, dhe pastaj sigurisht një reformë zgjedhore ku në radhë të parë të mos ketë më militant partijak që numërojnë votat e të tjerëve. E thënë më ndryshe, pra ju flisni për një pakt të gjerë politik, realizimin e këtyre, pa diskutim. Dhe si do të rikthehet opozita në sistem pas kësaj? Përmes zgjedhjeve të parakohshme? Përmes zgjedhjeve të parakohshme, padyshim. Dhe në ka një gjendor që e ka vetëm opozita, këto janë zgjedhjet e parakohshme. Në rast se opozita do filloj që sot kërkoj zgjedhjet e parakohshme, pa kushte sigurisht, se nëse do e lidhi duhet ketë edhe zgjedhje lokale, edhe zgjedhjet e Federatës Futbollit, edhe zgjedhjet e Federatës Mundjes, sigurisht ato zgjedhje nuk vinë kurrë. Por në rast se e ka seriozisht, opozita reale, po themi, ku përfshihet edhe Bindet Demokratike, ne jemi të gatshëm që zgjedhjet të jenë të parakohshme dhe sa më të shpejta, por pas një reforme zgjedhore, se ndryshe s'do kenë asnjë lloj kuptimi. Në qoftë se do bëhen me sistemin aktual dhe me konfiguracionin aktual të KQZ-s dhe të administrimit të zgjedhjeve, nuk kanë asnjë kuptim. Se mund të ndryshojë fituesi, po s'do ndryshojë produkti. Ju hyni një herë në zgjedhje me këto kushte, do të hyni në zgjedhje me njëjtat kushte? Edhe me kushte më të këqija se këto. Pra në asnjë rast ju nuk do të braktisni zgjedhjet. Në asnjë rast ne nuk mendojmë që zgjidhja është braktisja e zgjedhjeve. Ne sigurisht shpresojmë shumë dhe unë kam bindje absolute që Shqipëria në zgjedhjet e radhës do të ketë një sistem të ndryshëm nga ky dhe të paktën disa nga plagët që ne kemi vërejtur, sidomos në 2 apo 3 zgjedhjet e fundit, nuk do të jenë më. Pra, edhe militant partijak nëpër komisione numërimi dhe komisione votimi, por mbi të gjitha numërim të njëkohshëm. Pra, s'mund të ketë numërim që në Peqin mbaron rezultati në orën 12, kurse në Tropoj del mas 4 ditës. Është e patolerueshme dhe papranueshme. Sigurisht. Zoti Patozi, ju thoni se Rama nuk duhet të qëndrojë asnjë orë më tepër në pushtet, por ndërkohë me sa kam parë angazhimet tuaja janë vetëm qëndrime në publik në Facebook. Publiku pyet me të drejtë, çfarë do bëni ju më konkretisht?
Kundër qeverisë kam thënë. Ne jemi të angazhuar në një betejë frontale. E para herë ne do t'tregojmë publikut se si e mendojmë ne të ardhmen. Pra ne jemi në prag të paraqitjes së një projekti politik i cili nuk ka të bëjë vetëm me organizimin e brendshëm të partisë. Sigurisht ne duam që ky sistem të çrrënjoset, pra do të fillojë me ndryshimet kushtetuese 2008-s që sipas nesh, por edhe sipas shumë aktorëve tjerë, janë thembra e kilit për ta zgjidhur problemin. Dhe pastaj me reformat e tjera. Dhe pastaj sigurisht që ne do bëjmë edhe zgjedhjet e brendshme për ta ofruar bindjen demokratike si një model për klasën politike në Shqipëri apo për politikën përgjithësi, për publikun, sepse kjo është e domosdoshme. Sepse kriza sipas nesh e këtij sistemi dhe degradimi i këtij sistemi ka ardhur në radhë parë se partitë vetë nuk janë demokratike. Partitë që nuk bëjnë zgjedhje vetë apo i bëjnë zgjedhje tmerrsisht tija vetë, kanë pretendime shumë të larta kur janë në garë me kundërshtarin. Atëherë thelbi i demokracisë fillon tek nga vetë partitë. Nga vetë partitë politike, cilat sipas nesh janë problemi që ne kemi shkuar në këtë pikë. U jemi. Faleminderit zoti Patozi për komentet tuaja. Faleminderit ju. Gjatë vizitës zyrtare në Poloni, ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Sakaj u takua me homologun Jacek Çaputović për të diskutuar intensifikimin e bashkëpunimit mes dy vendeve, agendën europiane të Shqipërisë, si dhe koordinimin në kuadër të organizatave rajonale dhe ndërkombëtare. Ministri Çaputović, duke vlerësuar reformat e ndërmarra nga Shqipëria dhe rekomandimin, e siguroi edhe një herë ministrin Sakaj për avokatinë e fortë të Polonisë për një vendim pozitiv për hapjen e bisedimeve të Shqipërisë në muajin tetor. Duke u ndalur në agendën shumëpalëshe, ministri Çaputović përgëzoi qeverinë shqiptare për angazhimin e saj në marrjen e kryesimit të OSBE-s për vitin 2020, si dhe për kandidaturën si vend jo permanent në Këshillin e Sigurimit të OKB-s për vitin 2022-2023. Ai siguroi për mbështetjen dhe ekspertizën e Polonisë në këtë agendë ambicioze të Shqipërisë. Krye prokurori i Matit Hysni Vata u shkarkua sot nga detyra. Komisioni i pavarur i kualifikimit i gjeti atij shkelje në deklarimin e pasurisë, formimin profesional si dhe në pastërtinë e figurës. Rinisja e procesit të vettingut solli edhe shkarkimin e radhës në sistemin e drejtësisë pas pushimeve verore. Shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit zotit Hysni Vata. Drejtoresi i prokurorisë së Matit rezultoi me probleme në të tre komponentët e vlerësimit. Sa i takon pasurisë, nga raporti i LDKP-s ka rezultuar se prokurori Hysni Vata nuk ka kryer deklarim të saktë, nuk ka burime të lishme për krijimin e pasurive, si dhe ka kryer fshehje dhe deklarim të rrem. Kreu i akuzës në Mat u gjet me probleme edhe sa i takon pastërtisë së figurës, pasi Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar e ka konsideruar si të papërshtatshëm për vazhdimin e detyrës. Lidhur me profesionalizmin, prokurori Vata kishte kundër edhe operacionin ndërkombëtar të monitorimit, që depozitoi pranë komisionit disa gjetje për mangësi në hetime të kryera në Dibër. Konkretisht problematikat janë konstatuar në procedime penale që kanë patur të bëjnë me dëmtimet fizike të punojësve në minierën e Bulqizës. Në seancën dëgjimore, vetë subjekti i rivlerësimit kundërshtoi gjetjet e OMN-s si dhe të DSIK-s, madje sipas tij, ky institucion ka dalë me 2 raporte, në të parin e ka cilësuar të përshtatshëm, ndërsa në të dytin të kundërtën. Ministri i Turizmit paralajmëroi sot ashpër kryetarët e bashkive për mosbatimin e planit të masave për mbrojtjen e mjedisit. I ftuar në emisionin 7-5 në Vizion Plus, Blendi Klosi tha se të zgjedhurit vendor rrezikojnë të shkarkohen nëse vijojnë të shkelin ligjin. 2019 mund të konsiderohet një vit i mirë nëse i referohemi numrit të turistëve. Por për t'u përgjigjur interesit të të huajve, duhet një punë shumë e madhe të të gjithë aktorëve për të zgjidhur një sër problematikash të cilat fillojnë nga shërbimi, infrastruktura, siguria dhe deri tek mjedisi, që do të jetë fokusi i muajve në vijim. I ftuar në emisionin e mëngjesit 7-5, ministri i mjedisit Blendi Klosi, duke u referuar edhe ndryshimeve në legjislacion, u tregua shumë i ashpër duke paralajmëruar edhe të zgjedhurit vendor se mund të shkarkohen nëse vazhdojnë të mos i përgjigjen detyrave të tyre në mbrojtje të mjedisit. Bashkitë e reja të trajtohen dhe të kuptojnë që sa është kosto, ta menaxhojnë koston, por natyrisht vendosen dhe tarifa përsa i përket trajtimin mbetëve urbane, edhe ta marrin si detyrë parsorë
pasi përsëri dhe kryetarët e bashkive do të jenë në vëzhgimin e inspektorateve të caktuara mjedisore për të gjobitur edhe për të penalizuar, pse jo edhe për të shkarkuar një kryetar bashkie i cili nuk trajton ashtu siç duhet vende pozitimet e mbetëve urbane dhe nuk i garanton qytetarëve shërbimin elementar pastërti. Klosi paralajmëroi një tjetër takim me operatorët turistik në muajt në vijim për të bërë një analizë të sezonit që lan pas dhe marrjes së masave për vitin tjetër. Por kur ndalemi në 2020-ën, Ministri i Turizmit shprehet optimist edhe për investitorët e huaj, kryesisht ata spanjoll, të cilët i kanë drejtuar syt nga Bregdeti shqiptar. Mendojnë të rriqen nga zona Amerikës Latine, spanjollët që e kanë atë destinacion, pra mbasi kanë arritur një lloj ezaurimi në atë zonë, po shikojnë Shqipërinë si me shumë rëndësi edhe kjo falë dhe investimit parë bërë nga Dolaku Group në Melia Resort Hotel, edhe përfundimi sa më shpejt i Melia, si besojmë 2020 da gjejë Shqipërinë me një hotel realisht turistik në det me 5 yje, do të kemi një ndryshim komplet situatës, por dhe grupet tjera të kompanive të mëdha spanjolle tani po shikojnë pozicionohen në Bregdetin e Adriatikut në vendin tonë, sepse shikojnë atë një destinacion perfekt, është shumë pranë, është shumë i aksesueshëm, ka hapësira të mrekullueshme të Bregdetit, ka hapësira të magjishme të Rërës, edhe të shumë të mëdha që nuk ka vend tjetër sot. Në nisje të vitit të ri shkollor, Klosi ka bërë edhe një thirrje të rinjve t'i drejtohen arsimit profesional me fokus turizmin, pasi nevojat për shërbim të kualifikuar në turizëm janë shumë të mëdha, ndërkohë që mungojnë kapacitetet njerëzore. Pas vlorës, porti i ri i jahteve do të ndërtohet në kepin e Rodonit. Qeveria hapi garën për dhënie me koncesion për 35 vjet të kësaj vepre, ndërkohë që emrat e kompanive të interesuara nuk janë bërë publike. Qeveria nuk ndalet për të dhënë me koncesion pasuritë publike. Më i fundit duket se është koncensioni për ndërtimin e një porti jahthesh në kepin e Rodonit. Procedura e pranimit të ofertave u mbyll të premten kur disa kompani vendase kanë paraqitur interes. Aktualisht nuk bëhen të ditur kush janë firmat pjesëmarrëse në garë, por mësohet se fituesi do ta ketë portin në zotërim për 35 vjet. Referuar njoftimit në Agjencinë e Prokurimit Publik, thuhet se kjo procedurë është një ofertë e kërkuar nga Ministria e Infrastrukturës. Duke referuar të dhënave, porti jahteve Marina Rodon është parashikuar të ndërtohet në bregun lindor të Adriatikut të Jugut. Vendi i përzgjedhur kërkon ndërtimin e infrastrukturës përkatëse për zhvillimin e aktivitetit, ku përfshihet lidhja me rrjetin ekzistues rrugor me një gjatësi rreth 1.5 kilometra, rrjet furnizimi me energji elektrike, ujë dhe kanalizime, thuhet në dokumentin e tenderit. Ky do të jetë porti i dytë i jahteve pas atij në Orikum. Paralelisht me këtë procedurë, një tjetër koncesion për ndërtimin e një porti pritet të finalizohet. Bëhet fjalë për portin turistik të shërbimeve në Sarand. Pak ditë pas kontrolleve të shumta në rrethinat e Tiranës, policia shpalli në kërkim dorëkombëtar 2 vëllezërit Griseldo dhe Albano Kusi, të cilët akuzohen për vrasjen e teknikut të kondicionerit Indrit Çelaj. Sipas burimeve nga policia për herë të fundit, antena telefonike i kanë gjurmuar vëllezërit në qytetin e Korçës. Dyshohet se të rinjt janë larguar ilegalisht drejt Greqisë përmes kufirit të gjelbër. Pak ditë më parë, gjykata e apelit la në burg babain e Griseldo dhe Albanos, Bujar Kusin, si dhe 2 shtetas të tjerë të akuzuar për mos kallëzim krimi dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Kryeministri Rama dhe kryebashkiaku Velia inspektuan sot shkollën Mihal Grameno këtu në Tiranë. Ndërtesa është nënshtruar rikonstruksioni, ndërkohë që është pajisur me palestër dhe me disa laborator. Nga një godinë e degraduar, ku nxënësit ishin të detyruar të mësonin mes lagështirës, shkolla Mihal Grameno në Tiranë është transformuar plotësisht. Kryeministri Edi Rama së bashku me kryetarin e Bashkisë të Tiranës, Erion Veliaj, pasi pan nga afër ambientet e rikonstruktuara, asistuan edhe në shpërndarjen e teksteve falas. Kryeministri premtoi se brenda 2 vitesh të gjithë nxënësit e ciklit 9-vjeçar do t'i përfitojnë librat falas. Këtë vit kemi shtuar klasën e 5, vitin tjetër do shtojmë besoj të 6-ën dhe të 7-ën, dhe pastaj 8-ën dhe 9-ën. Edhe në fund në sezonin 2021-2022, të gjithë librat nga klasa parë të 9-ën dhe janë falas. Por duhet i mbani mirë. Se dëgjoj shumë që ankohen, thonë pse nuk kanë drejti grisin, pse nuk kanë drejti zgaravisin, pse nuk kanë drejti humbin, pse nuk kanë drejt bëjnë qatë duan. Kryeministri
Ministri kërkoi që përveç ambienteve të shkollës t'i kushtohet vëmendje edhe fushave të sportit. Në këtë drejtim, Erion Veliaj premtoi se situata do të ndryshojë shumë shpejt. Pa mundësi për t'i bërë të dyja kemi për fillimin shkollën, pastaj faza 2 do jenë gjithë fushat sportive. Jo vetëm shkolla, po këtu gjithë lagje, që kam qenë unë fëmijë te pallati 94 këtu, loste ke fushën. Në shkollën 9-vjeçare Mihal Grameno mësojnë 1300 nxënës. Shkolla është e pajisur me palestër, laborator fizike, kimie, biologjie dhe informatike. Studentët që u shpallën fitues në fazën e 4 u janë drejtuar fakulteteve për t'u regjistruar. Megjithatë, qindra kuota janë ende të lira sipas dekanëve. Ato do të plotësohen në raundet vijuesa. Mbyllet faza e 4 të regjistrimeve në universitete. Studentët fitues u janë drejtuar sekretarive mësimore për të plotësuar formularët. Në Fakultetin e Shkencave të Natyrës janë regjistruar 32% e aplikantëve fitues. Deri tani janë regjistruar 342 student nga 1100 kuota që ka Fakulteti i Shkencave dhe jemi në një nivel afro 33-32% që janë të regjistruar. Është koha që tani regjistrohen studentët me notën po themi 9 deri 9.5, që janë dhe kontingjent për Fakultetin e Shkencave, kështu që besoj se turia është normale. Në Fakultetin Ekonomik janë regjistruar 738 student, ndërkohë që drejtuesit u bëjnë apel aplikantëve të tregojnë të kujdesshëm në këtë fazë. Deri në këto momente janë 738 të regjistruar gjithsej në vitin e parë në Fakultetin e Ekonomisë. Vazhdojnë të jenë të kujdesshëm për të shohin renditjet. Konkretisht sot, pas mbylljes së kësaj faze, ata shohin vetë në sistem renditjen për fazën pasardhëse dhe të jenë të kujdesshëm të ndjekin fazat për të vijuar regjistrimin. Fakulteti i Historisë dhe i Filologjisë deri më tani ka pranuar 287 student nga 705 kuota dhe sipas burimeve, fluksi i regjistrimeve do të vijë pas fazës së 5, për shkak se mesatarja e pranimit është 7.5. Studentët që nuk janë shpallur fitues deri më tani do të kenë mundësinë të përzgjidhen deri në fazën e 7-48 orëshe. Më pas, do të ketë edhe 2 raunde të tjera, të cilat do të nisin pas datës 15 shtator dhe do të vijojnë deri në mesin e muajit tetor. 74 predha me peshë rreth 50 kg që i përkasin luftës së dytë botërore janë gjetur në fshatin Manati të Lezhës. Predhat ndodheshin në një zonë të banuar dhe për shkak të rrezikut janë zhvendosur nga gjenjirët e forcave të armatosura. Sipas Ministrisë Mbrojtjes, gjenjirët kanë bërë të mundur parandalimin e një tragjedie. Arsenali i predhave u zhvendos për të asgjësuar në një poligon të posaçëm. Ndërkohë, prej fillimit të vitit, gjenjirët e ushtrisë kanë kryer 75 operacione në të gjithë vendin duke asgjësuar rreth 16 ton municione të rrezikshme. Kryebashkiaku Veliaj tha sot se qarku i Tiranës do të shënojë një histori suksesi në 4 vitet që vijnë. Gjatë konstituimit të Këshillit ai foli për një vizion të ri në drejtimin e bashkive të këtij qarku, duke pasur në fokus potencialet e mëdha ekonomike. Këshilli i qarkut të Tiranës u konstitua sot, ndërkohë që Aldrin Dalipi u zgjodh për një mandat të dytë në krye të tij. Pas votimit, kryebashkiaku Veliaj shprehu bindjen se ky 4 vjeçar do të jetë një histori suksesi për qarkun. Për mua që kam qenë i rrethuar me bashki ose si qytet me bashki, jo detyrimisht më bashkëpunueset, ka qenë realisht një kënaqësi të shikoj se si ku ka vullnet, ka një transformim. Edhe ajo që kam parë në Kamës, ajo që kam parë në Vorë, le themi që janë 2 bashkit më imediate, më ka bërë ndihem shumë inkurajuar për faktin se në qarkun e ardhshëm do të kemi realisht disa histori suksesi, jo vetëm Tirana bashki, po dhe bashkitë e tjera që përbëjnë qarkun ton. Veliaj vuri në duke fuqinë ekonomike që kanë bashkitë që përfshihen në qarkun më të rëndësishëm në vend. Për gjithë ata njerëz që mendojnë që kryetarët e bashkive janë thjesht drejtues komunalesh dhe këshillat bashkiak merren vetëm me letëm punët botore, besoj që është bindur që fuqia ekonomike e bashkive, jo vetëm si shpenzuesi numër 2 më i madh në territor pas qeverisë, si punëdhënësi i parë në atë bashki, i krahasuar me çdo privat tjetër. Pas konstituimit, Këshilli zgjodhi edhe kryesinë e qarkut me përfaqësues të bashkive të Tiranës, Vorës, Kavajës dhe Rogozhinës. Disa magazinat braktisura u përfshin nga flakët me ditën e kësaj të hënë në zonën e Skelës në Vlorë. Menjëherë në vendin e ngjarjes shkuan forcat zjarfikse, të cilat kanë bërë të mundur shuarjen e flakëve.
Policia mori dëshmitë e banorëve për rreth të cilët ngritën dyshime se zjarri mund të ketë qenë i qëllimshëm. Nga flakët u dogjën plotësisht edhe një grumbull mobilesh të vjetra që ndodheshin brenda si dhe sende të tjera. Fatmirësisht nuk pati asnjë person të lënduar nga zjarri, ndërkohë në Fier, zjarri i rënë një ditë më parë në Cakran është shuar plotësisht. Flakët shkrumbua gjithsej një sipërfaqe prej 20 hektarësh me pyje dhe me shkurrë. Të jeshi sëmur në zonat e thella të juglindjes do të thotë të përballesh me vështirësi që i tejkalojnë problemet e shëndetit. Banorët e zonës së Gorës nuk kanë mjek familje, për pasojë duhet të udhtojnë drejt Maliqit apo Korçës për të marrë edhe shërbimet rutinë. 2600 banorë të fshatrave të njësisë administrative Gorë në bashkinë e Maliqit prej 6 muajsh janë pa mjek familje. Ata janë të detyruar të kërkojnë ndihmë të specializuar në qytetin e Maliqit dhe në spitalin rajonal të Korçës. Mungesa e mjekut, si dhe mungesa e infrastrukturës rrugëve dhe në veçanti mungesa e internetit për të mbushur recetat dhe për të vajtur në mjekët specialist e ka bërë shumë të vështirë këtë problem të banorëve të zonës së Gorës, pasi po shkojnë në Korçë për vizita të thjeshta të cilat mund t'i bënin me mjekun nëse do ishte qendra shëndetësore. Ky është Përparim Zeqo, banor në një nga fshatrat e Gorës. Ai ka dalë në qendër të njësisë administrative për të gjetur makinën të rastit, e cila do mund ta çojë në Korçë, ku kërkon të kryej një vizitë mjekësore në mungesë të mjekut në zonën e tij. Nuk kanë mjek Lojan. Për modalisht nuk ka. Po si ja bëni? Po si e bëjmë hiç. Po ku e merrni ndihmën mjekësore? Ndihmë mjekësore Maliq, në Korçë. Ja, unë jam i zëmurë, po pres më zëjeri, me s'ka mundësi. Në të njëjtën situatë ndodhet edhe kjo grua. Ajo tregon se prej kohësh e ka të vështirë të marrë ndihmën mjekësore në qendër të njësisë administrative Gorë për shkak të mungesës së mjekut. Këtu nuk kemi mjek. Po ku e merrni ndihmën mjekësore, ku shkoni? Ai çon Korçë të vim, po kush na virada. Po të smuremi sot, mbaron vend. Nuk kemi doktor këtu ne. Gjendja pranohet edhe nga drejtuesit e kujdesit shëndetësor në Korçë. Drejtori Mikel Llogori thotë se kanë ardhur vetëm 4 mjek të rinj, me të cilët është e pamundur të mbulohet shërbimi në të gjithë rajonin e Korçës. Drejtori shpjegon se kjo situatë i ka detyruar të lidhin kontrata të vazhdueshme me mjekët pensionist. Atje ku ka pasur nevojë, kemi çuar mjek pensionistë, të cilët kanë qenë të gatshëm për të shërbyer. Do të fal për mjekun e familjes. Për mjekun e familjes, po, sepse mjek specialist janë në mungesë tashmë diet. Mungesa e mjekëve është shqetësuese për të gjithë juglindjen e vendit dhe kryesisht në zonat e thella malore. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për edicionin qendror të lajmeve në ekranin e Vizion Plus, shikim të këndshëm të programeve tona në vijim. Faleminderit dhe miru takofshëm.